Temperatura do të pësojnë ndryshim drastik, qëfar pritet të ndodhë për gjatë 2 ditve në Shqipëri. Gjatorve në vijim, pritet një përmirësim i situatës meteorologike, duke sjedh ulje të sasive së rreshjeve të dëborës. Por gjithsesi problematike, mbetet era e fort në det dhe temperaturat e ulta. Gjatë natës temperaturat në vëndin ton do të kapin vlera negative, kjo situat me temperatura në 0 grad do të vijoj edhe për gjatë 2 ditve në të gjithë Shqipërin, duke krijuar ngrica në pjesën më të madhe të akseve rrugore.